Mirë, vjen dhe reagimi kryetari të grupit Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Këta të fusin në burg pa ligje prova, jo më mos të përjashtojnë nga kuvendi pa ligje prova. Përjashtimi opozitës për muaj nga kuvendi provon se sa i vogël dhe frikacak është Edi Rama. Për baldut na kesh, brënda apo jashtë kuvendit, asaj sale krimi ka vënzjarin. Fshiu dhe shmangu sa të duash, përjashto burgos e përndiq sa të duash, fatin tënd nuk e ndryshon dot. Ato ta ka përcaktuar shumica dërmuese shqiptarve që për buzin ngritjen e krimit organizuar në qeverisje dhe shëndrimin e institucioneve në banda kundër opozitës është ky reagimi i Gazmend Bardhit për përjashtimin e deputetëve të opozitës nga Komisioni i Etikës.